Projekti ideja rikualifikimit të bregut perëndimor të liçenit të Shkodrës është prezantuar për qytetarët në sallën e takimeve të bashkisë Shkodër. Arkitekti I cili ka punuar për projektin, drejtues të bashkisë, përfaqësues të fondit shqiptar zhvillimit, ja njohur me atë çfarë është bërë deri më tani në këtë projekt ambicios për Shkodrën. Ne mendojmë, duke parë nga realiteti, ka qenë një projekt shumë I suksesshëm, ku vetëm me një situash ndoshta me një trotuar për biçikleta dhe për njerëz ka një frekuentim shumë çtuar të zonës Shirokës, edhe projekti pak a shumë shkon në këtë linjë. Pra të kthejmë nga një potencial të Shkodrës bregun Liqenin, një realitet turistik të shtuar, qoftë për vendosje, qoftë edhe për të huajt, dhe për të jetë një kartolinë shumë e mirë, duke qenë se është në pikat kryesore që vizitohen Shkodër, dhe për turistët huajt, jeni kartolinë shumë e mirë, reale dhe funksionimi të turizmit. Do doja të theksoj që përveç investime konkrete që mund pastaj të financohen nga qeveria, apo donator ndërkombëtar, apo bashkia, apo bashkëpunim, është me interes ndoshta që përveç si thua hapësirës publike, aty është hedhur edhe ideja dhe një qendre të informacionit edhe zhvillimit turizmit. Pra si thua është një projekt për tetë qenit I rikualifikimit hapësirës urbane, është një projekt zhvillimi ekonomik. Por si do të jetë Shiroka nëse ky projekt financohet? Pra ideja është që të mos përdoret gjithë zona vetëm për të shkuar, për të ulur në për restorante, për të ngrënë, por të shërbej për të shërbesë një zonë rekreative për të gjithë llojet e popullsisë dhe të personave, duke e kthyer këtë investim publik në koordinim me investime të ndryshme private për ta kthyer të gjithë zonën në një zonë rekreative, për të krijuar një zonë unazore në mënyrë të tillë që çdo person që lëviz në këtë të jej në çdo pjesë të jej një diçka ndryshe dhe të njohë qytetin dhe zonën. Pra, ashtu sikurse thamë dhe më përpara për ta shfrytzuar këtë zonë publike dhe personat të ndihen si në zonën e tyre, është përdorur thjesht në formë simbolike një nga asetet e zonës, bërja e qylymeve të ndryshme në zonën e Zogajt dhe të Shirokës. Dhe nga kjo është marrë ideja për ndërtimin e zonës, bërjen e zonës pedonale në formën e një qylymi, që të krijoj atë idenë e atë qylymit që neve vendosim në shtëpitë tona, ta kenë dhe në zonat publike. Pra të krijohet një lidhje midis që personit të ndihet si në shtëpinë e tij, siç e keni parasysh dhe vetë, të gjithë kjo zona është e mbushur me ndërtime të përkohshme prej duri, restorante, dhe ideja është që këto të hiqen nga zona, të kemi zonën pedonale, dhe po ta shikoni kjo pjesa ku kemi njerëzit këtu, është zona që është ekskluzive thjesht për këmbësorët, mbrapa pemëve ku kemi bicikletat, është pjesa e rrugës që do shërbej si miks kalimi midis këmbësorëve dhe makinave